është komoda ty ku je ulërim e yjeve? Pavarësisht plagëve të rëndaj që ke marrë, stafi i mjekësor më siguroi që ti do ta marrësh veten shumë shpejt. Shpresoj ta marr veten po aq shpejt sa të jetë shuar edhe zemrimi i yt. Pa shiko, sa shpejt ndryshojnë gjërat. Dhe të mendosh që shumë pa kohë më parë, ishe ti ai që qëndronte këtu, ndërkohë që unë isha shtrirë aty, me njëherë pas përpjekjes tënde të dështuar për të më hequr qafe. Por më dëgjo mirë, ulërim e yjeve. Vendet nuk do të ndrohen më kurrë. Ulërima yjeve? Mos të ka ikur gjëmendja? Ende nuk e ke marr veten plotësisht. Unë ndihem shkëlqyeshëm, ulërim. Nuk jam ndier kurrë më mirë. Ti je një mjek i shkëlqyer. Aja energoni erët mund të ketë cilë fuqit mjeshtër. O si mund të kesh harruar? Nuk e ke marrë ende copën originale të energonit të erët. Sa po qaku i unë një kroni të rjedhë në përvenat e mija. Pozita tona do të ndryshojnë për gjithmonë. Isha shpresuar që ekspertiza ime pasuruar mbi këtë temë do të qëndronte thjesht akademike. Por megjithatë dyshoj disi që kjo është një gjurmë e pastër prej energonit të errët dhe po lëviz shpejt. Megatroni. Dhe çfarë do të bëjmë atë? Do të formojmë një ushtri të re me të ringjallur? Zombicons? Nuk mund të përjashtojmë këtë mundësi. Sidomos tani që duket se Megatroni po shkon drejt një vendi të panjohur. Vendi i kroposjes së madhërishmit tronditje qillit. E refuzove shumë shpejt autoritetin tim ndërkohë që ishe ende gjallë. Por, si luftëtar im i parë i ringjallur, ti duhet të përulesh përpara komandave të mia. Energjia energonit të errët. Bëhu imi! Simbioza! Unë mund të ndjej! Megatroni doli me vështirësi nga gjendja e impir, dhe me sa duket po kërkon të fitoj kohën e humbur. Kokmadh, grerës, lachet, përgatituni për të dalë. Unë? Nëse kemi të bëjmë me energonin e errët, mund të më duhen një uri tuaja, dëgjove Arsi. Operatore urës, kuptova. Shko tregoja qefin, kokmadh, mos trego më shirë. Si ka mundësi që Miko nuk du të shkoj me ta? Me siguri po planifikon diçka. Si shpo të thoja... është shumë e rrezikshme! Unë nuk kam dërmend ta humba e parë luftimin e parë të zombikonve! Miko!
Ai nuk është Megatroni. Ngriu, tronditja e qellit. Ngriu! Le të shohim një ndeshje të fortë me të ringjallurin tani. Niko, çfarë po mendoje? Nuk po mendonte. Hey, herën e kaluar e humba betejën e tyre. Kjo mund të jetë mundësia ime vetme për të bërë ca foto. O, celulari im. Mund të më ketë rënë tek baza. Ulërima e yjeve. Autobots, mos lëviz. Ju mos lëvizni. Ju nuk mund të më bëni keq, ndërkohë që energoni errët të rrjedh nëpër venat e mia. I shkëputa kraun, tani është i dëmtuar. Forca, forca, ngrihuni tani. Po ju flet komandanti Ulërima yjeve dhe kërkon hapjen e menjëhershme të urës toksore. Oh, nuk më besohet që më bëre të humbe celularin. Si që nga faji im. O mos. Baza për Optimusin, fëmijët nuk janë këtu. Po i shikojmë. Hape urën toksore me një herë. Ty, ju të tre, futuni në urën tonë toksore, tani! Eja! Ratchet, çfarë po ndodh kështu? Hyrjet e të dy portave të urave toksore me siguri po ushqejnë pa vedi njëra tjetrën. Miko, ne duhet i nxjerrim fëmijët që andej. Krahu im. As një fjallë për këtë qëpe, me as këndë. Që janë djeni mirë. Po, kështu mendoj. Qfar, në qfar ndodhi këtu? Nuk jam i sigurt. Por nëse të dyja urat toksore kam përdorë të njëtat koordinata për transportim, kjo mund të ketë shkaktuar një mbingarkes të sistemit. Mund? Hej, është e qartë që kështu ka ndodhur. Po miot mundun të kalonin, apo jo? Ha? Për qfar për fleta aji? Kokmadh, ne jemi pikërisht këtu. Arsi, janë këthyër shëndoshe mirë fëmijet në bazë? Negative, nuk i shikoni as gjikundi? As një shenjë. Qfar? As një shenjë? Në regull, seriozisht, Kokmadh? Wow, wow! A i kaloj për mes teje. Ne nuk jemi të gjallë. O, nuk dua të jem një fantazëm. Prit, po si mundemi atër të prekin njëri tjetrin? Ratchet, ekziston ndonjë mundësi që fëmijët janë transportuar në bazën Nemesis të Decepticonëve? Nuk ka mundësi. Nëse Ulërima yjeve nuk ka shkuar në bazën tonë, shpjegimi më i mundshëm është se ka ndodhur një zhvendosje. Fëmijët thjesht mund të jenë transportuar në një zonë tjetër të panjohur. Një vend tjetër, por në të njëjtin vend? Çfarë do të thuash? Duhet të jemi në ndonjë dimension tjetër, por në ndonjë lloj realiteti alternativ, në një zonë gri. Po, li zjuari. Shikoni, vari i tronditjes së qiellit është bosh. Humbëm rrezikimin e të madhërisht tronditja e qiellit. Me sa duket Ulërima e qiellit ka marrë atë për cilën erdhi. Ky problem do të mbetet për një herë tjetër. Tani për tani më kryesorja për ne është të lokalizojmë Mikon, Jekun dhe Rafaelin. Arsi, hape urën toksore. Miqë, bëni kujdes! Kokmadh! Është pikërish pas jush! Fantastike! Ai nuk mund t'i prek dot ata!
Nëse ai giganti nuk mund t'i prek autobotët. Ti që nuk mund t'i prekim edhe ne. Atëherë, ne kemi ngecër në zonën gri me një Decepticon zombi. Nëse ne tani nuk kemi fantazma, do të bëhemi së shpejti. Për e rrezikshme. Unë nuk shikoj dot pasyze. Mos ke gjë, 90 vjeç ti. Nuk zgjidh gjë kështu. Dakort. Prit! Meri babagjush, shkojnë tani. Ishemi ta përplasim. Me çfarë? Nuk ka asgjë këtu vërdall përveç nesh dhe tokës. Ne nuk mund të vrapojmë gjithkohës, por ndoshta mund të fshihemi. Ratchet, nëse fëmijët janë transportuar në një drejtim të tjetërsuar, a ka ndonjë lloj mënyre për të gjetur koordinatat e tyre? Nëse do të kishin humbur rrugën, Miko do të më kishte telefonuar tashmë. Ti telefonoj ne ato? Po. Japë se nuk ka telefonuar Miko. Po provoj Jackun. E vetë një gjithë të mirë që kanë zombit. Janë se lëvizin te për nga dal. Mos është gjë? Celulari. Alo, Arsi. Jack, mund të më dëgjosh? Asgjë. Alo, Arsi. Oh, asgjë. O, zot, imaginoj e pak të. Edhe në dimensionin e 4, ka val të dopta celulari. Ej, mish, zilja e telefonit ra, pra kemi sinjal. Do shta autobotët nuk mund të nashojnë që jemi këtu, sepse ne pëllëvizim e shpejtësim arramence, a diçka e tjil. Mendoni se mund të nasinjalizoj? Mesazhe! Më tërko mua mesazh, nëse telefoni është e këbaza, ndo shta të do të shikojnë. A mund të shkruani ndërko që vraponi? Kemi të bëjmë me profile energjie të luhatshme brenda një fushe magnetike me një gjersi të shtrembëruar, por mundet të ketë një mundësi gjurmimi të koordinatave të tyre. Deja vu! Çfarë? Nuk të ngjani një orë këtu vonë ty? Jo, në të vërtetë. Shoku, ne thjesht po vim vërdall. Fantastike. Edhe ky mund të ketë mbetur këtu gjatë shpërthimit. E po nëse është i vërtet, mund ta përdorim. Ulërima yjeve, nuk po arrita kuptoj si mund të ketë ndodhur. E po, ja që ndodhi, a mund të imagjinosh çfarë të më arri? Unë isha duke u marrë me punët e mia kur thjesht më shkëput krau. Me sa duket Megatroni më ka shkaktuar më shumë dëme se sa mendoja. Doktor. E po, shiko anën pozitive. Kjo të jep një mundësi shumë të mirë për një zvendësim të plot. Pa të shohim, mund të marrësh një gjuajtës të shpejt. Është i besueshëm, mirë mbahet lehtë, megjithse nuk është shumë i bukur. Personalisht unë preferoj rrezin e padukshme. Ka përsjerjen e duhur me fuqisë dhe shpejtësisë dhe hedhjes së zjarrit. Unë nuk dua një model të ri, unë thjesht dua të njëjtin krah që kisha më parë. Ma kupton? Por dëgjoj ulërima yjeve, pajiset e janë disi. Nuk jam i sigur nëse kam të njëjti model këtu vërdat. Por sigurisht mund të përpishemi të shpëtojmë krahun tënd. E ke të ruajtur apo jo? Si është i pa arritëshëm për të shpëtuar? Dindo njëri si të gjuaj me këtë gjë? Nuk po shikojnë dhe një këmbës. Ulërima se që bëri diçka me gishtat e ti.
Kemi vetëm një gjuajtje. Duhet jetë sakt. Po tani si të dukemi, zombi? Telefoni Mikos. Nuk po ndriçonte pak më parë. Është një mesazh. Jemi në dimensionin alternativ të një zombi. Ndim. Kjo më duket e pamundur. Ratchet, a është e mundur të gjyrmojmë sinjalin dhe të gjejmë pozicionin gjeografik të celularit? Në një fushë dimensionale paralele? Le ta zbulojmë. Copa ime energonit e erët, po pulson, luftëtari im jeton. Shiko çfarë gjeta në depo, çfarë po bën ti tani? Këtë drejtë, dërmues, unë duhet të gjej pa tjetër kraun tim original, do t'a sjell këtu. Duke për llogaritur vonesat relative të kohës dhe shtrembrimin jonosferik, sinjali i çliruar vjen nga e njëta vendodhje me koordinatat originale të urës toksore tani. Po ne i kërkuam një herë atje. Ndoshta, por jo në fazën e njëjtë të duhur dimensionale, siç thuaj në mesazhin e tyre. Nëse unë rikrijoj nyjen e njëjtë lidhse, e cila shkaktoi këtë pasojë, unë mund të jem në gjendje të krijoj një hyrje shpëtimi duke lejuar kalimin në dimensionin e tyre. Tu në bazë? Jo, po flasim për udhëtime ndërdimensionale këtu, kokë madh. Përpjekja për të ndryshuar trajektorën e vorbullës do të ishte tepër e rrezikshme. Të gjithë e din këtë. Nëse koordinatat nuk vendose saktësisht të njëjtat, kush e di ku mund të përfundojnë fëmijët? Oh, mos më thuaj, ky vend qen ka si një rrotulluese e madhe. Tronditja e qiellit, po të thërret mjeshtri yt. Si ka hyrë në dimensionin ton ai shëmtira? Nuk ka hyrë. Ai nuk mund të na shikojë ne. Harroje ulërimën e yjeve, ne duhet të vrapojmë, edhe më shumë. Një urë toksore? Duhet jetë rruga jonë për të dalë. Autobotët e kam parë mesajin tonë. Qfarë? Porta ime apo e tyre? Nëse ne kalojmë për tej, do të përballojmë me ulërimën e yjeve. Nëse nuk kalojmë, do të bëhemi copa nga një zombi. Mundësia e tretë, të vazhdojmë të vrapojmë për rreth. E jeni pas meje? Njerës, nga dreshin dollët ju. Jo! Kjo nuk është e imja. Largohu nga unë, largohu! Jack, Miko, Rafael. Për sëri autobotët. Kërkoj me urgjencë hapjen e urës toksore, tani! Shikoni, nëse duhet i vini fajn do kujt, ma vini mua. Më falë, mund të thuash edhe një herë, edhe 20 herë të tjera, do me thënë? Miko, ajo që kaluat mendoj se ishte një mësimi mjaftueshëm. Ne jemi të lumtur që jeni shumë mirë. Sa mirë që të paktën të kishte rënë kjo, me gjitha të më vjen keq që nuk bërë asnjë foto. Nuk ka problem, mendoj se pas ditës së sotme e kam fiksuar mirë pamjen e zombit në mendjen time. Çfarë ndodhi? Megatroni të flaku përsëri si ndonjë copë metali e padobishme? Do të më pëlqente të mos flisja. Sinqerisht ulërima yjeve, duhet të kujdesesh më shumë për veten tënde. Nuk e morë kraun tënd apo jo? Ah.